Asnjëherë nuk kam hequr dorë dhe nuk e kam në plan ta bëj as tani. Kështu deklaron në çdo intervistë e tij njeriu që për 70 vite jeton në të ashtu quajturën mushkëria e hekurt. Një aparat që atë e mban ende në jetë. Kjo sepse në moshën 6 vjeçare, Paul Alexander nga Texas pati simptomat e para të sëmundjes të quajtur polio, e cila shumë shpejt i pamundsoi atij të lëvizte, të fliste e madje edhe të gëlteste. Që nga ajo kohë, Paul jetoi në këtë pajisje e cila i mundsoi atij që të vazhdonte të zgjohej në mëngjes e të shijante dritën e diellit. Kjo pajisje nuk e burgosi atë. Përkundrazi, ai nuk ndaloi derisa arriti gjërat që kishte dëshiruar gjithmonë në jetë. Njeriu që jetoi në mushkërinë e hekur prej 7 dekadash vendosi që të zhvillonte jetën si çdo person tjetër. Pavarësisht faktit që fillimisht u refuzua nga shkolla në të cilën aplikoi, Paul Alexander sërish nuk u dorëzua. Ai arriti që të përfundonte me sukses shkollën e mesme ku edhe fitoi bursë për të vazhduar studimet e mëtejshme në Universitetin Metodist të Jugut. Si pas Penn Live, Aleksandri doktoroi me 1984 nga Universiteti i Texasit në shkollën juridike Austin, duke vazhduar kështu të ushtrante profesionin e avokatit. Dhe unë isha shumë i mirë në atë profesion, është shprehur ai në intervistat e ti. Por çfarë është sëmundja polio e cila ata e latë lidhur për 70 vite me një aparat? Polio është një sëmundje paralizuese që prek organet e frymarrjes dhe jo vetëm. Si pas CDC apo Qendrës për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve, polio ose poliomieliti është një sëmundje invaliduese që shkaktohet nga poliovirusi dhe ndikon në mos funksionimin e disa organeve, duke kërcnuar kështu edhe jetën. Virusi përhapet nga personi në person dhe mund të infektoj edhe palcën kurrizore të një personi duke shkaktuar paralizë dhe dështim të disa organeve, çka e bën të domosdoshme përdorimin e mjetit mushkëria e hekurt për ta mbajtur në jetë personin e prekur nga kjo sëmundje. Çka është aparati i njohur si mushkëria e hekurt? Mushkëria e hekurt e njohur gjithashtu si një ventilator rezervuari ose rezervuari pijeve, është një lloj ventilatori me presion negativ, një respirator mekanik i cili mbyll pjesën më të madhe të trupit të një personi dhe ndryshon presionin e ajrit në hapësirën e mbyllur për të stimuluar kështu frymarrjen. Ndihmon frymarrjen në rastet kur humb kontrolli i muskujve ose procesi i frymarrjes tek kalon aftësinë e personit për të marrë frymë pa ndihmën e ndonjë mjeti. Përdorimi i mushkërisë së hekurt konsiderohet metodë vjetërsuar në mjekësinë moderne, meqense janë zhvilluar terapime moderne të frymarrjes dhe për shkak se poliomieliti në pjesën më të madhe të botës nuk paraqet më një rrezik.